Ndoshta ajo që ne paktën qytetarët na japin feedback më së shumti është edhe paga minimale në Shqipëri. Duhet kujtoj se ka 100 mijë punësuar në sektorin fason, edhe ata punojnë kryesisht me pagë minimale. Paga minimale në Shqipëri momentalisht është 300.000 lekë të vjetra në muaj, kurse në dorë ose në bank punëtorët marrin 260. Dhe kjo nuk plotëson fare nevojat e tyre, për të jetuar me dignitet ose për plotësuar ato nevoja deri në fund të muaj, duhet marrin borxhe për të shtyr muajin. Duke qenë se është sektori më i madh privat që ka vendi jonë dhe ka të pak të ulët, ne mendojmë se paga minimale duhet shkoj të 430.000 lekë vjetra në muaj. Dhe këtë mbështetet shumë edhe nga rinia. Nëse unë do e kem pagën kaq, unë do qëndroja në vend edhe do punoja, do e shifja të ardhmen time këtu. Jo se ne duam ose të rinj duan që kjo të jetë paga e vetme në Shqipëri ose paga më e lartë. Paga minimale nxitet dhe rrit standardin edhe për pagat e tjera, edhe për pagën mesatare apo edhe paga më të larta, se ka një farë, si thua, një farë shtyse nga poshtë për të rritur gjithë këto pagesa që bëhen, do të them pagat që njerëzit marrin. Kështu që e shohim shumë të rëndësishme pagën minimale dhe kërkojnë, të paktën rinia kërkon që kjo gjë të ndryshojë.